Hajde shkojmë te Hashim Thaçi. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Hajde. Sa ke pyetje për Hashim Thaçin? Tash një e mirë, një e keqe për Hashim Thaçin. Ti ke qenë kontrastor. E një e mirë që ka luftuar kur gjeheq. Ka luftuar e mira, e keqja. Po çysh mundet më çysh mundet më qenë tradhtoj një njerëz që ka luftu? Po ja, mundet më qenë ai që ta ka vjedh shtetin tek e kalon kesh për 100 vjet. Mirë, hajde mos ta zgjasim, se hajde, alo, përshëndetje. Alo. Hajde, një e mirë edhe një e keqe për Hashim Thaçin. Unë e kam aspori për Albinin, se me pikë që s'u po, kam. Po krybe për Albinin. Jo, vetë s'u kryhet. Po u kry pasha zotin. Për Albinin e mirë ose për më tanë mirë shto është gëjamël shumë i mirë. Për e kanë sonë, po, orator. E keqja, po. E keqja ose që atë përëmtimet si mona asin e tanë. Po që dhe e paske, ti qenë ki pajtosh me këto që ka sonë orator edhe gënjështar. Qështë, e që? Për Hashimin ose ka kontribu shumë, ka shumë të mirë në luftë dhe në mas luftë. E mira ati është kontributi. Shumë, po, kontributi që ka sonë. E keqja? Ka vjedh pak, jo me vjedh po ka përvecu pak dhe sanës. E sa bukër e sa ka përvecu. E të nga sa o pak e keqe. Amel, amel, pak e keqe kjo po. Falënderit shumë. Sa bukër ble e sa ka përvecu. Falënderit shumë, hajde presim telefonatën tjetër, alo. Alo, përshëndetje. Hajde legend, për Hashim Thaçin një të mirë dhe një të keqe. E mira Hashimit është gjatësia. Gjatësia. Po. Mm-hmm. E keqja është katastrofë, hajnia. Hajnia. Mirë. Faleminderit shumë. Alo, përshëndetje. Alo. Hajde, një të mirë dhe një të keqe për Hashim Thaçin. Një e mirë se ka shtru autostrada. Autostradat. Po, edhe një e keqe që e ka bo vetën edhe rrethën milioner. Së është dhe keqë, keqë. Keqë, një t'i kalon në fund punësë që të një farfjole, rrethën edhe të ka ngritë shumë malë. Nërë, është bo milioner, është shkruva. Fajnë diri shumë. Tungë, tungë. Edhe një e kemi për Hashim Thaçin. Hajde, alo, përshëndetje. Alo? Alo? Hajde, një e mirë dhe një e keqe për Hashim Thaçin. Po, në thëmë shumë dhe thonë e mirë karierist. E mirë? Karierist? Po. Mirë, karierist? E keqe është karieristi për pozitën e vetën, për vetë vetën, shka të rëndë gjithë shka. Vetjak? Sakt. Mirë, veti jak. Faleminderit shumë. Te Hashimi patëm, ka luftu, e mira. Tradhtore keqja. Ka dhonë kontribut e mira. Ka vjesu se përvecu, qështë e tha, e keqja. Gjatësia e mira, hajnia e keqja. Autostrada e mira, e keqja që është bo milioner aje dhe rethi ti. Edhe e pesta karierist edhe vetjak.